Gjatë vitit 2023, Biblioteka Publike Qytetit të Tepelenës është pasuruar me 70 tituin të rinj librash. Përgjegjësia Rovena Miçi është prehur në fjalën e saj se nga këto tituj, 40 të tilla kanë qenë të dhuruara. Për vitin 2023, ne kemi pasur një pasurim prej 40 titush të dhuruar dhe 30 titush të blera, pra blerje që bëjmë ne çdo vit. Në total, 70 tituj të rinj. Këto 70 tituj, çfarë tematika shpërmbajnë në zakonisht? Tematikat janë të ndryshme, që nga romani, që nga poezia, që nga librat historik, tematikat të ndryshme. Përveç kësaj, këto tematika kanë qënë në varsitet të kërkesave nga ne e ledzusve? Atëhere, përsa i përket blerjes, është në varsi të kërkesave të ledzuesve, kurse durimet janë të lira dhe çdo kush është i lirë të dhuroj në bibliotekën publike. Miçi ka shtuar ndërkaj se gjatë pushimeve të fund vitit, ishte shtuar interesin nga fëmijët për frekuentimin e librave që kjo bibliotekë mbartë. Fëmijët kanë ardhur, kanë marrë libra, ne u kemi bërë këtë tolerimin që u kemi dhënë nga 2-3 libra, tituj, që ata të kishin për të lexuar, dhe mos mundoheshin që të vinin shpesh dhe për shkak të ftohtit të motit. Biblioteka Publike e Tepelenës disponon një fond prej 2500 ekzemplarë.